Mjeshtër më të mirë e me më shumë pasion nuk ishte. Me gjithat, për kushtimin që Shaqir Hoti e pati për punimin e instrumenteve muzikore, i azbete hapsira ku i vendoste këto vegra, në këtë punëtori brenda shtëpis ku jetante. Sa ishte gjallë, Indieri kishte qejf që krijimet e tij ta kishin një vend të veçantë ku mund t'i shohin edhe të tjerët. Shumë më mirë kishin qëndru dikon tjetër se qitu. Sa i dojke ta në herë që këto duhet më konë edhe dikon edhe tajrosën me pas, duhet më konë vendin shumë më ishlirë për to. E me qenë se kjo dëshirë e tij nuk i u plotësua dhe pas vizitave të ish-ministrave të kulturës sa ishte gjallë, familjarët shpresojnë që kjo të bëhet pas humbjes së mjeshtrit të okarinës. Shpresë u dha kur para disa ditësh këta i vizitoi kryeministri Albin Kurti e ministri i ri i kulturës Hajrulla Çeku. Kena me artha me shiqu, tha ma një ko, ma ha ju kur t'jeni, tha, për me bisedu, na lajmëroni, jeni, tha, t'gatshëm, na vim, tha, dhe e bojmë, tha, diskutimin matë të madhë. Këtë tha dhe i pari qeveris kur pas takimit në një status në Facebook, përmendim mbrojtje në instrumenteve e ruajtje në tyre brez pas brezi. Me gjitha të, në Ministrinë e Kulturës nuk thujem përgjigjene se një plan i tillë do të jetësohet dhe kur. Ndonë se premtuan që këto do të bëjnë të martën, një zyrtari këti dikasteri tha televizionit se nuk i ka lezuar pytjet e dërguarat të hënën paradite. Edhe këtë pjesën këtu se voni ka njësë mi marunë.